Përshëndetje, ne më duket se njihemi bashkë apo jo? Po, njihemi sepse kam marr pjesë edhe vjet në X Factor. Çfarë ka sill për të dytën herë në X Factor? Me siguri një ambicie madhe apo jo? Normal, kam punu shumë për me mbri direktua dhe me nëjë se këtë vetë t'i arri qëllimit, pse jelë të fita X-Factor. Mamaja, qëfar do t'ju uronë të sot Danielës? Vetëm fat. Shumë fatë dhe ka shoqe të tua, me siguri që ngrejnë këtë pankartë ku shkruet Forca Daniela të duam shumë. Falemderit. Me dhe shumë suksese Daniela, Forca sot. Mbrëma X-Factor. Përshëndetje. Quhem Daniela Kola. Jam 16 vjeçë. 16 vjeç, nga vjen? Vi nga Shkodra. Çfarë do të këndosh sot? Sot do të këndoj One Night Only, Jennifer Hudson. Forca. You once hold my love and my devotion. You won my love and soul right on the line. I am no doubt that I could love you forever. The only trouble is Daniela, unë do të them mendimin tim. Në pjesën e parë të këngës, më pëlqeve më tepër se në pjesën e dytë të këngës, sepse kishe më tepër emocion, humore me emocionin e brendshëm dhe me zërin. Kurse në pjesën e dytë kishe detyra të tjera pak për të kërsyer, pak për të performuar, që është diçka e vështirë të kontrollosh edhe emocionin në këtë fazë që je ti. Gjithsesi unë përgëzoj për vokalin dhe për atë brum që ke që në të ardhmen mund të zhvillohet. Urime. Faleminderit. Jam shumë dakord me Bojkenin që në fillim ishte shumë më mirë. Në pjesën e dytë të tërhoqi pak publikun, ndoshta euforia e publikut edhe u morën më shumë arritimin e tyre. Gjithsesi, mendoj që ke një potencial të madh edhe mendoj që e meriton që të jesh në këtë garë. Faleminderit. Gjithmonë nga konkurrentët e Shkodrës ka një pritshmëri të madhe për sa i përket të kënduarit. Kishe një emocion të brendshëm, por e mbajte vetëm brenda. Mua nuk më përcolle. Përgjigjja ime nuk do jetë pozitive. Çfarë mund bësh të më ndryshosh mendimin se jam akoma shumë në mdyshje? Do të ndajë kënd tjetër? Share my life, seek me for what I am. I've never changed who in my colors for you. Take my love and never ask for too much. Just all that you are and everything that you do. I don't really need to look very much further. I don't wanna have to go where you don't further. I'll be holding back again this passion inside. I can't run from myself. There's nowhere I'm going. You don't make me care. What am I done? No, I don't wanna hurt anymore. Say
don't want. Duke parë talentin dhe mundësinë që duhet të t'i jepet për të punuar në të ardhmen që të arrish më shumë, unë mendoj që po, unë mendoj po. Daniela, unë mendoj që kjo është dita jote me fat. Po. Daniela, ke talent, po ke nevojë akoma për shumë punë, nuk je përgatitur për skenën. Jo. Atëherë, me qënë se varet nga unë, do guxoj të të qoj deri në bootcamp.